është një ndër artistët e pak që ka arritur të thyej akullin e të deportojnë në kinematografin botërore. Kreshnik Xhelilaj, apo i njohur me emrin Nek, fillimin e karrierës e kishte në Shqipëri. Ai ishte protagonist në tre filma me produksion shqiptar. Por, karrierën e tij ndërkombëtare e filloi me rolin në filmin Trishtimi i zonjës Schneider. Talentin e tij dhe rolin në filmin Der Albaner në vitin 2010 e shpërbleu festivali i filmit kosovar Pri Film Fest, duke vlerësuar atë si aktorin më të mirë. Më pas, ai rrëmbeu vëmendjen e regjisorëve të serialit turk Kayıp Şehir. Nga ai rol, ai u bë njohur në të gjithë Turqinë. Por tani, Xhelilaj synon majat e kinematografisë botërore. Ai, si shumë aktor të rangu të ti, ishën pjesëmarrës në Berlinalen e si vjetme. Por në kryet shtetin Gjerman, Xhelilaj nuk po qëndron vetëm për Berlinale. Në fakt, ai ka disa muaj që po jeton aty. 6 muaj ose mbase 8, ndukë si po bënë. Jema mirë, shumë mirë. Por Xhelilajt nuk janë bush zemrën plot Berline, si që janë bush Stambolli. Berlini është pak keqit, po me thënë drejten më mungon Stambolli, disa herë. Nuk mund të ndryshoj do të Stambolli në qytet. Akoma se është futur Berlini tek momenti që e superon Stambolli. Por prap, është vend, ja, është interesant. Xhelilaj në Berlin është vendosur pasi ka pranuar rolin në filmin Vinetu. Trilogjia famshme gjermane, Aventurat e Vinetus, të shkrimtarit Karl May, janë të njohura nga vitet e 60-ta dhe në të kanë luajtur aktor të njohur e të popularizuar në mes të gjermanëve. Kjo është hera e parë që rolin e Vinetus, që është një indian, e luan një aktor jo i njohur në Gjermani. Si nenën dich, alte man. Ai për Klan Kosovën ka treguar se si erdhi deri tek ky rol. Ardhja e këtij roli të Vinetus ka qenë shumë në mënyrë klasike, siç vjen një email nga agjencia, ke mundësi të bësh një casting, ti bën një casting, e dërgon, pastaj aty ku filloi entuziazmi apo filloi ajo ndjesia që diçka po ndodh, ishte kur më thritën produksioni këtu në Berlin edhe castingu që të vija këtu. Donse ai shkoi në Gjermani për një audicion për rolin një indiani, sërish nuk e besonte se do e fitonte këtë rol. Mbasi erdha këtu, për mua ishte në fakt e pabesueshme fare, sepse nuk e shikoja, me thënë drejtën, nuk e shikoja dot veten në rolin e një indiani të Amerikës së Jugut. Tem t'ia fus kot gënje pse shikoja dot. Por që regjizori për fatin tim të mirë, ka kishte një sy vizionar le të them, ha. Edhe ja, është merita komplet e regjisorit. Vetë regjisori këti filmi, kishte thënë se Xhelilaj është personi i duhur për këtë rol. Ai në vitin 2015, kur ende po gjiroj filmi, ishte shprehur se kanë kërkuar nga dop për një aktor të përshtatshëm për këtë rol, për i vetmi që ja kishte mbushur syrin, kishte qenë Xhelilaj. Kurse, 33 vjeçari fillimisht kishte qenë skeptik për këtë rol, pasi më parë as nuk kishte njohuri mbi këtë personazh e këtë lloj të filmit. Para se të futem kishin sjellë edhe make-up artist që do ishte edhe në film. Flokët e gjata, jo ishin parukë komplet. Edhe në momentin që shkoshin casting, kështu kishte një pasqyrë përballë, si shesh kamerë këtu, një pasqyrë, edhe unë duke i për kat tak. Oh. Edhe fillova më tërmë, fillova, që kam mend indian. Edhe aty si duket para kasin filloi kjo dhe u vendos që atë ditë. Nuk ma thanë atë ditë, më vonoj pak një javë edhe kështu. Kjo ishte më thënë historia. Por në Berlin ai nuk po qëndron vetëm për këtë rol. Është një nga njësitë në bazë më të mirë këtu në Gjermani. Jo vetëm për Gjermani, por është edhe shumë internacionale. Rolet të shumta jashtë Shqipërisë, rolet në anglisht e në gjuhën turke e tani edhe në gjuhën gjermane kanë bërë që pak t'ia venitin gjuhën amtare. Qa mu ishte? Februar, shkurt. Ua, ne i kështë Shqipja gjeko. Arron Shqipja, ja arritë dhe kësaj ditë, kër arron Shqipja në Robi. E që ka lanë. E në farë një të dashë Shqipja, jo si që isëm Shqipja në të shumë po. Po qëfar do shojmë në të ardhme nga aktori shqiptar? Si duket aktori nuk mund të largohen nga filma dhe kinematografia turke. Unë kam një dy projekte tani që kanë ardhë, një është prapë një film kinemaj që vjen nga Turqia, por shumë interesant. Me sultanën e kështu me gjëra.
edhe mund të ndodhë, se unë kam qef këto projektet historike, se është mbrapa në kohë. Është edhe një komedi këtu, një produksion shumë i mirë, nga më të mirë këtu në Gjermani. Po që jam duke i lexuar dhe them tash që aty nuk e di. Edhe me kismet zotit, mbase në këtë verë, o prap në Turqi ose po gjithsesi këtu është, unë mbas këtu sepse edhe mbas agjencisë është më internacionale. Me shumë talent, tërheqës dhe shumë kërkues, Xhelilaj dal nga dal për realizon ëndrën e çdo aktori shqiptar.